Një tjetër sipërfaqe e madhe me sera të mbjella me kanabis u zbulua nga policia në Shkodër, këtë herë në zonën e Velipojës, buzlumit Buna. Dronët e policisë kanë zbuluar disa sera, ku ishin mbjell në total 2150 fidanë kanabis. Konkretisht, në fshatin Luarzë, u gjetën 1900 fidanë kanabis të mbjell në kubik në sera. Më pas në fshatin Reci Vjetër, policia gjeti dhe një tjetër ser, ku ishin sekuestruar 250 fidanë të tjerë kanabis. Droga dyshohet se është kultivuar nga vëllezrit Fatmir dhe Xhevahir Bajrami. Policia njofton se njëri nga vëllezrit, Fatmir Bajrami, është arrestuar, ndërkohë që ka shpallur në kërkim vëllain tjetër të tij, 37-vjeçarin Xhevahir Bajrami. Në kultivimin e sirave të kanabisit në Velipojë, policia dyshon se janë të përfshirë dhe personat të tjerë, nda e vion hetimet për identifikimin dhe kapjen e tyre. Pak ditë më parë në malsinë e madhe u zbuluan 8000 fidanë kanabis të mbjellë në disa sera, ndërsa u arrestua njëri prej personave që dyshohet se i kishte kultivuar.